Po kështu bëdim kështu. Po më ndaj burrë. Po më ndaj burrë gruinë në film, kështu nuk keni diçka të bashkë. Jo, jo. Shumë jetë, jemi shumë miq të mirë. Kalojmë gjithkohon bashkë. Ti e di shumë mirë se jemi ne, jemi jashtëzakonisht shumë miq të mirë dhe shqyrgju që jemi kështu. Shqyrgju që kemi njëri tjetrin. Po shpesh herë shpërflit ona që për këtë skenë, zakonisht për juve përflitet edhe sa e paguaj kështu për shembull. Jo, njeri nuk pranon për pagesë me luksi skena, se besoj. Jo, ideja është këtu që unë a priori, si t'ishin skenat e nxehta, si mos ishin, jam aktorja më e paguar për momentin. Pse? Sepse jam aktore shumë e mirë, prandaj. Nuk e pe se si lonë stranë. Po e më e mira ke? Pa i për i bëm pytje që ta marri vesh publiku, më drejnë, sa i vetë e di. Për ndryshe, Ana Lika është në serialin më të ri hot, që ta është për shfoqet, da? Pa. Një me pse s'kena hot në filmin e Drilonit, s'kena hot në serialin hot, do të jo në film? Po dhe atje kam. Dhe atje kam të s'kena. Me kanë atje e kime? Me gjithë stafin. Për e regjisere. I ke përvidej garrë në kalaj, do t'i regjisurit e dhe. Jo, Ana, që të teksoj, jo, Ana, pas dua ta citoj unë këtë gjë, që është shumë e aftë si aktore. Pase këto pase janë pjesë të skenarit që mund të jetë aty. Nuk ka lidhje me atë gjënë, se publiku ndoshta keq kuptohet. Jo, në ditën që kam vendosur që të bëhesha aktore, i kam marrë parasysh të gjitha, dhe mendoj që ne, vetëm ne si popull i paragjykojmë këto gjëra, sepse kur shikojmë një film të Hollywoodit edhe aty çfarë nuk bëhet, thuhet ose aktore mirë, ose skena të bukura, nuk thuhet ajo që e ka një vajzë pa i qikë sedër, kurse tek neve, që ose ti shikon ndikë që popullet edhe ajo e ka punë atë gjë, del që e pak goce keqe. Edhe ky paragjykimi ndo njëherë të bën që mos të pranosh edhe shumë role që do të të pëlqenin shumë të ishe pjesë atë filmi. Jo, jo, pra ne pëlqishe sa ispo... Bja bëtë më kohë. Ja, se më kohë më skena unë. Oke. Vajdo, vajdo. Jo, ta kam fjallën dhe me thënë që vetëm ne paragjykojmë. Ndërkoj që unë e kam profesion, unë nuk qohem të paragjykoj për shumull një doktor gjinekolog, se shikon shumë femra gjatë gjithë ditës vetë, sepse aja të e ka profesion. Edhe unë jam aktore, këtë kam profesion. Edhe do puthëm, edhe mund të zhvishë. Me tonë drejtën, Drilonin nuk dalon shumë për gjinekologve. Se di me tonë drejtën, kur kam pas probleme, kam shku të mjeku im, s'kam shku të doktor të Drilonin. E po ta, i kësha vjallë në kështu të shumë femra, që thohet. A, po e këta e ka vetëm të kë... Se unë e poshë edhe të premiera, kur kesh për shambull ju... Ju zvarit e njerit, ju kapën përbol. Po, po, ato janë fanse. Ato në quen dashamirëse që shojnë projekti, nuk është ka lidhje më të... Më dash duhet. Mi, kjo është gjë pozitive që duhet njerëzit. Problemi është kusë të duha, në kuptonë. Edhe gjinekologën e duhet në kejto burë. Ja, e duhet vetëm seksi femër. Nuk e do seksi mashku. Më sfalit lështë. Kurse Drilonin e duhet në gjithë. E duhet si femrat, si...